السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سايبركات دافيتت دريتور فيسبوك بادوشين شي دوبيا بريسي كم في اللو كم في اللو ما بردور كاتشن شو ما موافي ذا نتو نوك بسوي شي دوشون ديكوش سبس ديكوش يكا بريتو وفات شصوه سوه e përdoru si saj, në njërë të regullë të nevojshme, ka pasë sa ka përfitu në qështet fesë, prej gjallarëve ndryshme, prej këshillave ndryshme, për këthime ndryshme, postime ndryshme, e kështu me radhë. Dhe këto për e thonë, me rastin e një komentusi, i cili ka thonë që talon këtë davet për mes Facebookut, por të ju shkojmë njerëzën e për shpia, e kështu me radhë, ashtu si që bëjnë gjematit e bligit. Spari, dritari e Facebookit që jemi duke përdojnë, alhamdulillah, futët në gjdo vend. Dhe mundësia për më përhap fjallë Allahu të dhezelë, fjallë për jam bire sallallahu alaihi wasallam, ulemave ton, imamave të maj, është shumë e madhe. Edhe vetëm ajë cili nuk ka logik, e mëhon këtë qështje për ndryshe, këshila tona dhe të gjallarë të tjerë, futën në çdo shtëpi, në çdo lokal, në çdo vend, edhe në rrugë, edhe në xhami, edhe në udhtim, edhe në avion, në qiell, kur u thon dikush ka mundësi, më i po postimet e ndryshme në çështje të fesë. Andaj nuk ka dyshim se kjo çka kena mundësi me bëu, me përsill për fesë Allahu te xhel, përmes Facebook-it kësaj dritar apo Twitter-it apo ndonjë rriti tjetër, nuk kena mundësi me bëu na me trupin ton fizikisht. Edhe në që se dalmi në rrugë, apo esim, edhe shkojmë njerëzve në përshpia, me thirë një islam është të më rralë, nuk kena mundësi me realizu ata qka sot kena mundësi me realizu për mes Facebook, Twitter, apo ndonjë një rriti tjetër social. Dhe kjo është të dëshmume me përvojat shumë ta, dhe si shtarë i logjikshmi, a i cili ndalë pak edhe meditan, nuk e mohon këtë qështje. Sa njerit ju kemi përgjish për mes Facebookut, në pytjet shumë ta urgjente, për mes messengerit. Sa njërët i kemi dërgu video, postime ndryshme, këshila, ajete ndryshme, hadite ndryshme, salibet i kemi këshilu me u lezu, kam përfitu tjerë që s'kena pasë mundësi me u taku më ata njërës. Po për mes një postimi në Facebook, e kam pasë se dhe në libër du të me lezu, që ka du me përfitu për ti në kështu më ratë. Salibet i kemi shpërnda për mes Facebook, ose lajmet e mira, për dietar, për kërkuesit e dijes, për librat dhe për davetin i kemi bëu përmes kësaj dritare të Facebookut që s'kishim mujt me bëna, edhe sikur ta kishim vizitu filan vend, filan vend, filan vend. Mos ta haroj me përmendje edhe çështën se sa njëri ndoshta ka përfitu prej postimeve, nuk ka pas mundësi me u taku me neve, apo ka prej atyre që kanë hezitu më taku me neve, me përfitu këshila për neve, apo sa për njerëz që kanë pas paragjykime ndaj nesh, apo ndoshta mendime të këshija, mi po përmes postimeve, ka arrit me kuptu, dhe me largu paragjykime, dyshimet, fjalë të këshija që kanë dëgju për neve, e kështu me radhë. Andaj, asese, kjo dritarë është dritarë shumë e madhe për hapjes së fesë Allahut azza wa jalla, librit tina, sunetit tina, fjalëve të sahabëve, selefëve të kështu me radhë. Dërsa sa i përket komentatorit që ka thonë se ta marrim rrugën e xhamatit të ligjit për hapjen e fesë, na shumë herët e kemi sqaruar se xhamati të ligjit është një gjemat i cili spari ju mungon dituria, dija, nuk janë kërkuz dije, janë njërës davetit si përfasisht vetëm, kurse rrëth të uhidit, akidit, besimi i drejt janë shumë ignorant, kemi pas takimet shumë ta me ta, i kemi në gjush shpesher dhe gjasodime në gjamija ndryshme, sa kemi qenë për shumë një ardan, edhe kemi pas se ata kur mojnë me folë për fej, janë shumë si përfasor. Që se futesh në detaje me ta në qashtet thes, janë ignorant, nuk i njofin qashtet në besimit, janë shumë cek në dije,
fatkesish Allahu Azza Jall i udhëzoft edhe i dhosh ditori. Dhe mos flasmi për detaje të tjera akademike shkencore në lëmitë të fushën fusha të ndryshme të fesë janë me të vërtetë larg. Përveç asaj, siç dihet historikisht, xhamati i Tebligit pengaburojnë prej veneve të Indijës, Pakistanit, veneve ndryshme kështu më radhë, janë njerës që fatkesisht i rrisin të majtet e ka një loj sufizmit madhë, ka një loj sufizmit madhë dhe rëshizmit madhë, dhe besa kanë edhe varë ndryshme ku ndalën e të dhe lutën edhe mendojnë që ato varë të cilat gjindën, ju bojnë hajratina, ju bojnë mirë atën dhe ju sielin dobi, ju andalin keqen e kështu më radhë, që fatkesisht nuk është asisoj, dhe çdo musliman besim drejt dhe besim korekt din këto çështje dhe se ato janë kundërshtim me tauhidin, me ato që Allahu Azza wa Jalla i ka dërguar të gjithë pejgamberët. Wa ma arsalna min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Nuk ka pejgamber që i kena dërguar më herët, vetëm i kena thënë atënve, çka? Bënëm ibadet vetëm mua, Allahun Azza wa Jalla, vetëm ai emri thënë adhurimit, askush tjetër, jo varet, teqet apo sene tjera të cilat bin kundërshtim me fjalën la ilaha illa Allah, fjalën me të cilën Allahu Azza wa Jalla ka dërguar të gjithë pejgamberët. Dhe për xhamatin e Tebligit ka fol dietar të më shumë. Dhe kanë tregu se daveti i tyre kishme qenë shumë i mirë, sikur ata të ishin marrë pak më shumë me dije, me dituri, dhe sikur atë diturisë në marrin, po sasherisht të ishin koncentru në qashtet të tauhidi, qashtet besimit. Për ndryshe rruga cilën e zgjedhin ata, metodën cilën e kanë ata ndave, gjithashtu nuk është për përbashkëmëri me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, metodën cilën e bën ata për shkuar në për xhamia, për të fjetur aty, edhe kënë se po i thiri njerëzit në islam e kështu me radhë, dhe kënë më po për prej përvojës, mënyrën ata që shkuar në për xhamia ndryshme, ku kanë qëndruar në xhamijet ku kemi qenë me vendbanim afër me neve gjatë studimeve, e kemi pa që ata metodën të cilën e përdorin nuk është metodë që i ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po e vërtet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka shkuar njerëzve, i ka thirrë, kjo ka qenë metoda vetëm e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Përpos metodës që ka bërë në gjemin e vetë, gjithashtu i ka shkuar njerëzve, apo kur ka arë në Meke, fisit e ndryshme arabe, ka dalë edhe i ka prit. Mi po kjo metodë që ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, këto metodë që ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, na aludon edhe neve se është e lejume thirrja e davetit edhe përmes rrjeteve sociale, edhe përmes mediave, TV-ve apo radioveve, përkundërzi në to ka hajër të madh, ka dobi të shumta, sa njeriu ne ka falendëru për këshillat që i kemi bo për mes Facebookut, për mes postime ndryshme, sa e sa njëri është ndarë prej harameve për mes postime tona që i ka lexu, sa e sa njëri është drejtu në rrugën e drejtë, sa e sa njëri ne ka falendëru që i ka fillu namazin për mes postimeve që i kemi bo, sa e sa njëri ne ka tregu që është pajtu me familin e vetë, është pajtu me antarët e familjes, e kështu me radhë për mes postimeve këshillave që i kemi postuar Facebook. Andaj mendoj se nuk është e drejtë që me na qërtu për këtë formë daveti, për kundërzi, jemi të vepo që është një formë shumë e mirë, shumë e dobishme, dhe për mes këti kësojt platforme, po kena mundësi me pas komunikim me njerëz në vise ndryshme, edhe këtu të rajonit, po edhe larkë, qoftë në Evropë, në Amerikë, apo në Azi, apo në Australi, e kështu më ratë. Pra, ka përci edhe për vene ndryshme, alhamdulillah, Allah vazhë gjelë në adhokë sinceritet në të që në të bo, edhe i pranohë vepra tonë, edhe në rrujë për veprave të cilat e dëmtojnë vepra tonë atë mira dhe i azysojnë ato. Lusëm Allah në vazhë që nda drejtaj, ka është ma e mira, nga përmisoj, në shtoj edhe më shumë vëllnetin për kërkimin e dijes edhe për hapin e soj. Dhe lusëm Allah në vazhë që nda përfundim të mirë. Sallallahu ala nebina Muhammed wa akhir davana, alhamdulillahi rabbil alamin.